Të ndruar shikues, përshëndetje. Do përpiqemi disa fjalë ta përshkruaj atë që unë do ta quaja Holokausti në Gaza. Vetëm sot u vran 400 civil në një sulm të vetëm nga avionët izraelit. Për shkak të blokadës së tërësishme dhe bombardimeve kudo të rripit Gazës, për çdo ditë vriten ose plagosen nga 420 fëmijë. Të plagosurit operohen pa anestezion, e në vend janë përhapur epidemi për shkak të mungesës së ujit. Dhe derisa ndodh genocidin mbi palestinezët. Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken i kërkoi Senatit ndihmë prej 14 miliard dollarëve për Izraelin. Tashmë, jetët e njerëzve në Gaza janë shndruar vetëm në numra. Javën e kaluar ishin 5000 civil vrar, ndërsa këtë javë janë gati 9000 të masakruar me paramendim nga Izraeli. Kuptohet, do të theksojmë gjithmonë të masakruar me ndihmën ushtarake të SBA-s dhe mbështetjen diplomatike të Bashkimit Evropian. Shumë ëndra fëmijë janë shkuar, por qendresa palestineze duke se nuk po thyen. Për ta dëshmuar këtë, do doja të marr shembull gazetarin cilit ja vran tërë familjen dhe pasi u dha lampumirën e fundit, u kthye në detyrë dhe tha: "Ata na i vrasin fëmijët, por ne kemi dinjitetin dhe atë dheun." Dihet botërisht edhe pse kanë arritur ta fshehin bukur mirë qëllimin. Izraeli gjithmonë ka tentuar ta pastrojë etnikisht Palestinën dhe të mos ekzistojë madje asnjë palestinez i vetëm që tokat e pushtuara që sot pra quhen Izrael. Prandaj, operacioni ushtarak për gjoja shfarosjen e Hamasit është realisht operacioni gjenocidial për shfarosjen e gjithë palestinezve. Këtë e thot vetë Netanyahu kur flet për profecinë hebreje se duhet vrar edhe foshnjët, madje edhe kafshët. Këtë e tha edhe ambasadori izraelit në Itali, edhe senatorët e kongresmenët dhe generalet amerikanë. Të gjithë këto figurat të lartë përmendura bazohen në të njëjtën profeci, se të gjithë hebrejt dhe të krishterët do të bëhen bashkë kundër asaj që ata e quajnë të keqe. E kjo e keqe janë muslimanët. Të gjithë këta bëjnë thirrje për luftë fetare. Izraeli nuk do të ndalet derisa ti dëbojë të gjithë palestinezët nga rripi i Gazës, dhe në episodin e dytë ta spastroj etnikisht edhe bregun perëndimor dhe Jerusalemin, dhe të fshi çdo gjurmë palestineze në atë që dikur quhej Palestinë e sot quhet Izrael. Prandaj, thirrjet për zgjidhje paqësore me dy shtete për Izraelin janë broçkulla, siç është e pavlerë për shtetin sionist rezoluta OKP-s për ndaljen e menjëhershme të sulmeve mbi Gazën. Përdorimi i gjuhës biblike lidhur me gjenocidin që tashmë po kryhet në rripin e Gazës, por edhe në bregun perëndimor, e bën edhe më të trishtueshëm këtë konflikt historik. Ditë më parë, hapur dhe pa ekuivoke, një gjë të tillë e bëri kryeministri izraelit, kurse së fundmi një diskurs i tillë fetar po ndjehet edhe nga shumë diplomatë perëndimor. Diplomatët amerikanë thuajse të gjithë e mbështesin hapur gjenocidin që bën Izraeli në Gaza. Ata europianë janë të ndarë në qëndrime, ndërsa si politikanët, ashtu edhe krerët fetar sionist, jo vetëm bëjnë thirrje, por edhe kanë filluar në fakt luftën fetare. Le t'i shohim qëndrimet fashiste të disa diplomatëve që deri dje i kanë shitur botës vlera dhe civilizim. You must remember what Amalek has done to you, says our Holy Bible, and we do remember and we are fighting. Biblia jonë thot, duhet të mbani mend atë që ju ka bërë Amaleku. Tani shkoni, sulmoni Amalekun dhe shkatroni plotësisht gjithçka që u përket. Mos i kurseni, vritni burra dhe gra, fëmijë dhe foshnja, bagëti, dele, deve dhe gomar. Our constitution is being ripped to shreds. Israel is under attack. And now we Izraeli është nën sulm. Dhe tani ne kemi simpatizues terrorist që prorasin sloganet e tyre të xhihadit në rrugët tona. Me votën tuaj ne do të mbrojmë vendin ton. Do të mbrojmë vlerat tona judeo-kristiane dhe do të mbrojmë qytetërimin perëndimor. I will remind you in the back of my mind I kept thinking about this. Ashtu si Atlanta u doq deri në tokë në luftën civile, dhe ashtu si Dresdeni u shkatrua në luftën e dytë botërore. Ne duhet të presim që Izraeli të sjellë shkatrimin total të Gazës. Ata duhet ta bëjnë këtë. Vorrei dire che io duhet them se të gjithë ne në Izrael, sidomos popullata, nuk jemi të interesuar në gjithë këto diskutime racionale. Palestinezët. Për ne është vetëm një qëllim, ta shkatrojmë Gazën.
ta shkatrojmë këtë të keqe absolute, sepse nuk duhet të ekzistojë mundësia që edhe pas Holokaustit, rinia hebreje të jetë në këtë situatë, njëjt sikur 80 vite më parë. Jesh 2 milion vahetësi terroristi. Nuk ka popullat në Gaza. Aty ka 2.5 milion terrorist. Nuk ka kuptim të paralemrohen, duhet vetëm bombarduar. Steve Scalise mentioned that my first... Unë personalisht e sigurova Netanyahu-n se Kongresi do të mbështes luftën në mënyrë të palekundur, deri në fund. Si të krishterë, ne besojmë se Biblia na mëson shumë qartë se ne duhet të qëndrojmë me Izraelin. Our future does not depend on what the Gentiles will say. This is what Ben-Gurion. Un nuk do doja asgjë më shumë sesa që ushtria izraelite të vendoste kokat e 100 udhëheqësve kryesor të Hamasit në Heshta dhe t'i rreshtonte në një vijë. They want to kill. Ne jemi në një luftë fetare. Dhe un jam me Izraelin. Bëjeni atë që duhet bër. Bëjeni rrafsh me tokë. You must obliterate Hamas. Nuk ka asnjë ndalesë nga Tora për të pasur as pak mëshirë gjatë luftës. Nuk ka mëshirë ndaj fëmijëve, as ndaj grave e as ndaj askujt. But the point is right here that Hashem say. Çështja këtu është se Izraeli urdhërohet të mos ketë asnjë pikë mëshirë ndaj fëmijëve. Vriti të gjithë fëmijët. Pse? Sepse nuk ka asnjë dallim mes tyre dhe fëmijëve të tyre. Pas 10 viteve, ato fëmijë do të të sulmojnë njëjtë. Ne e dim këtë, edhe Zoti e din. Ne nuk po veprojmë me ligjet tona, ne po veprojmë me ligjet e Toras. Derisa ne nuk e kuptojmë se kolonializmi, supremacia e bardhë dhe islamofobia janë ende thirrza dominuese përmes cilave shtetet, institucionet, njerëzit e sidomos mediat në perëndim e shohin botën, do të vazhdojmë të jemi të manipuluar dhe indoktrinuar me propagandën e medjave, në këtë rast perëndimore. Roli i medjave, si gjithmonë, ashtu edhe në agresionin e fundit izraelit ndaj Gazës, kuptohet pa justifikuar veprimet e Hamasit më 7 tetor, ka qenë demonizimi dhe dehumanizimi i viktimës dhe viktimizimi i agresorit. Për shembull, i kanë publikuar autoritetet izraelite pretendimet se Hamasi u ka prerë koka 40 foshnjave. Jo. Mizorit e pretenduara për masakrën e civil? Jo. Po e them edhe një herë. Nuk justifikohet sulmi i Hamasit ndaj civilve. Në asnjë moment. Pra, derisa për çdo ditë në Gaza, Izraeli vret qindra fëmijë. Mediat perëndimore raportojnë për shpëtimin e qenve dhe maceve nga ranohet e ndërtesave në Izrael. E tani shtrohet pyetja. Mbulimi perëndimor i luftës së Izraelit në Gaza është paragjykim apo jo profesionalizëm? Publikimi pretendimeve të pavërtetuara, tregimi vetëm njërës anë të historisë dhe pikturimi palestinezve si asgjë më shumë se objektet në duar të Hamasit, janë të gjitha gabime jo profesionale që bëjnë media perëndimore, ndërsa mbulon konfliktin midis Izraelit dhe Hamasit, thonë ekspertët e medias dhe gazetarët arab. Ekspertët dhe gazetarët që folën për Al Jazeera thanë se paragjykimi sistematik në favor të Izraelit po dëmton në mënyrë të pariparueshme besueshmërinë agjencive të lajmeve të konsideruara mainstream në sy të arabëve dhe të tjerëve. Ndërsa organizatat e medias perëndimore humanizojnë palestinezët dhe legjitimojnë shkeljet izraelite të së drejtës ndërkombëtare, ndërsa Izraeli bombardon Gazën, është plotësisht e qartë se konteksti historik jetësor i traumës që kanë kaluar palestinezët gjatë 75 viteve të fundit po lihet jashtë, thonë ekspertët. Më 7 tetor, Hamasi nisi një sulm të paprecedent dhe posteve ushtarake dhe komuniteteve në Izraelin jugor, duke vrarë më shumë se 1400 izraelit dhe duke marrë më shumë se 200 pengje përsëri në Gaza, sipas zyrtarëve izraelit. Në të njëjtën ditë, Izraeli nisi një bombardim të pamëshirshëm të Gazës, që ka vrarë më shumë se 9000 njerëz, rreth 40% e të cilëve janë fëmijë. Ajo shkatroi gjithashtu sektorin shëndetësor të Gazës dhe rrafshoi pjesën më të madhe të infrastrukturës së saj, ndërsa forsoi rrethimin e saj të mbytur duke ndërprerë karburantin, ujin dhe ushqimin, akte që mund të përbëjnë krime lufte sipas ligjit ndërkombëtar humanitar. Ekspertët e Kombeve të Bashkuara thonë se palestinezët në Gaza po përballen me rrezikun e gjenocidit. Korrespondentët perëndimor kanë shkuar në Izrael, ku kanë raportuar gjërësisht për pikëllimin e familjeve izraelite. Por Izraeli nuk i ka lejuar gazetarët të huaj të hynë në Gaza, që do thotë se atyru mungon një aspekt jetik i historisë. Nëse nuk jetoni në Gaza,
Nëse nuk dëgjoni lutjet që bëjnë palestinezët kur humbin njerëzit e dashur, nëse nuk mësoni për historinë e jetës së njerëzve të dashur, të cilët janë vrarë, atëherë mbulimi i Gazës nuk do të jetë i njëjtë si mbulimi i Izraelit, tha Tagrid El-Hodari, një analiste nga Gaza. Kjo do të thotë, vazhdoi ajo, se ata nuk po mbulojnë vetëm narrativën izraelite, por po jetojnë narrativën izraelite. Shumica e njerëzve brenda Gazës janë fëmijët ose nipërit e palestinezve që u dëbuan nga dheu i tyre gjatë krimit të Izraelit në vitin 1948, një ngjarje që përkujtohet çdo vit si Nakba ose katastrofa. Grupet e drejtave i referon Gazës ku 2.3 milion njerëz janë shtrydhur në një copë toke vetëm 41 kilometra të gjatë dhe 10 kilometra të gjërë si burgu i hapur më i madh në botë. Ju nuk e dëgjoni fjalën viktima në lidhje me palestinezët, siç dëgjoni kur raportohet për palën izraelite, tha El-Hodari. Në vend që të raportojnë numrin e njerëzve në Gaza, shumë rrjete mediatike perëndimore ose i referon palestinezëve të vrarë si numra, ose u bën jehon pikave të bisedimeve amerikane dhe izraelite, duke përfshirë të drejtën e Izraelit për të mbrojtur veten dhe Hamasin duke përdorur civilët në Gaza si mbuloja njerëzore. Sipas ligjit ndërkombëtar, Izraeli është një forcë pushtuese në Bregun Perëndimor dhe në Gaza. Për dekada të tëra, ajo ka ndërtuar dhe zgjeruar vendbanimet ilegale në të parën. Ajo ka mbajtur një rrethim mbytës ndaj kësaj të fundit që nga viti 2007. Amnesty International ka vënë në dukje ato që e quan prova të mallkuara të krimeve të luftës, pasi sulmet izraelite zhdukin familje të tëra në Gaza. Pamjet satelitore tregojnë lagje të tëra në Gaza që janë rrafshuar. Këto standarde të dyfishta pasqyron një tendencë më të gjerë të organizatave të medias perëndimore për t'i portretizuar muslimanët dhe arabët si më pak njerëz, tha Arwa Damon, një ish korrespondent e CNN-it dhe tani një antare e lartë jo rezident në Këshillin Atlantik, një think tank në Washington. Ajo që ne po shohim tani është një përsëritje veçanërisht për sa i përket mbulimit të asaj që pamë në 11 shtator, ku arabët dhe muslimanët u lyen me këtë furç terroriste dhe u fyen, tha jo. Palestinezët e ftuar për të folur në kanalet e lajmeve perëndimore pyeten shpesh nëse ata dënojnë Hamasin, ndërsa mysafirvi izraelit rallu kërkohet në Hamasit. As autoritetet izraelite, gazetarët perëndimor dhe as grupet e drejtave nuk gjetën ndonjë provë të foshnjave me koka të prera. Kur mediat perëndimore fokuson në këto pretendime të 40 foshnjave me koka të prera dhe grave që janë përdhunuar në grup, atëherë ajo që ata po bëjnë në mënyrë efektive është duke justifikuar brutalitetin e kundërsulmit të Izraelit, tha Munzer për Al Jazeera. Si tjetër e shet ideneve të mbrojtjes, kur Izraeli po bombardon atë që në thelb është një kamp për qëndrimi. Ndërsa disa gazetarë në mediat perëndimore mund të dëshirojnë të bëjnë raportim më të plotë, shumë në fakt kanë frikë se do të humbasin të ardhurat dhe karrierën e tyre nëse flasin kundër paragjykimeve pro-izraelite të rrjetit të tyre televiziv, tha Laila Maghribi, një gazetare pavarur britanike me origjinë palestinezo-siriane. Kolegu i saj hebre, vazhdoi ajo, e urren faktin që ai nuk mund të tregoj lexuesve të tij për koston reale njerëzore të bombardimit të Gazës nga Izraeli. Kolegu im hebre është i mërzitur me mbulimin e konfliktit nga redaktori i tij. Kjo do të thotë nëse mund ta quash edhe një konflikt. Është një masakër, tha Maghribi. Gazetarë të tjerë që nuk raportojnë për konfliktin janë pushuar nga puna për komente ose veprime që nuk kuptojnë ndjeshmëri me viktimat në Gaza. Gazetarët në BBC mësohet se kanë kundërshtuar inkuadrimin e luftës në Gaza nga transmetuesi Mbretërisë së Bashkuar. Maghribi thotë se beson se klima e frikësimit kundër gazetarëve dhe dështimi mediave kryesore për të humanizuar palestinezët po bën që bota arabisht folëse dhe diaspora arabe në perëndim të humbasin edhe më shumë besimin në besueshmërinë e lajmeve të mediave perëndimore. Ne nuk jemi vetëm dëshmitar të një shkatrimi të njerëzimit, tha ajo. Jemi dëshmitar të një avarie në profesion. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe disa shtete tjera gjithsej 14 votuan kundër një rezolute të OKB-s për një armpushim humanitar, e cila megjithatë kaloi me shumicë prej 120 votave. Deri tash, të gjitha përpjekjet e OKB-s për të ndalë agresionin izraelit mbi civilët në Gaza janë bllokuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si antare përreshme e Këshillit të Sigurimit të OKB-s, duke përdorur veton.
duhet ta theksojmë se kjo nuk është hera e parë që Shobaja përdor veton dhe bllokon rezolutat e OKB-s për Palestinën. Që nga vitin 1945, Shtetet e Bashkuara kanë vënë veto ndaj rezolutave mbi Izraelin gjithsej 46 herë, duke përfshirë pushtimin e Izraelit në Libanin e Jugor, si dhe aneksimin e lartësive të Golanit nga Izraeli, pra një territori sirian i cili mbetet nën pushtimin e Izraelit. Washingtoni njohu zyrtarisht suverenitetin e Izraelit në vitin 2019 mbi lartësitë e Golanit, duke përmbysur politikën e Shobas për dekada. Asambleja e përgjithshme e Kombeve të Bashkuara ka votuar me shumicë dërmuese rezolutë që bën thirrje për një anpushim humanitar në Gaza. Rezoluta jo detyruese, e miratuar më 27 tetor, pason përpjekjeve shumëta të dështuara për të kaluar një rezolutë të ngjashme në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, një organ i ngarkuar me çështjet e paqes globale. Këshilli i Sigurimit, një nga organet më të fuqishme të OKB-s, mund të miratoj një rezolut vetëm nëse të paktën 9 nga 15 antarët votojnë në favor të saj, dhe as një veto nuk përdoret nga një prej 5 antarëve të përhershëm. Mungesa e votave pro dhe një veto nga Shtetet e Bashkuara i ka penguar deri më tani rezolutat e Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Më herët, Rusia dhe Kina vendosën veto ndaj një rezolute të hartuar nga Shobaja, e cila kërkonte pauza humanitare dhe të drejtën e Izraelit për të mbrojtur veten. Një projekt rezolute dytë e sponsorizuar nga Rusia, e cila bëri thirrje për një anpushim humanitar, nuk arriti të grumbullonte votat mjaftueshme për të kaluar. Shtetet e Bashkuara pritet vendosnin veton ndaj rezolutës, nëse do të kishte mbledhur votat mjaftueshme për ta vendosur atë në rrugën e miratimit. Të dy rezolutat u vënë në votim të mërkurën në selinë e OKB-s në New York, pas një debati intensiv të hapur nga antarët mbi situatën në lindjen e mesme, duke përfshirë çështjen palestineze. Kjo ishte projekt rezoluta e dytë e Këshillit të Sigurimit të OKB-s, që vihet në votim që nga fillimi i luftës Izrael-Palestinë 3 javë më parë. E para u mbajt më 18 tetor, kur Shobaja bllokoi një rezolut që bënte thirrje për pauza humanitare. 12 vende votuan pro. Përgjigja e Shobas dhe rezolutave të Këshillit të Sigurimit të OKB-s në mes të këtij konflikti është në përputhje me përdorimin e saj historik të së drejtës së vetos për të bllokuar çdo rezolutë që mund të jetë kritike për Izraelin ose që bën thirrje për shtetësi palestineze. Që nga vitin 1945, një total prej 36 projekte rezolutash të Këshillit të Sigurimit të OKB-s në lidhje me Izrael-Palestinë janë vënë nën veton nga një prej 5 anëtarëve të përhershëm: Shobaja, Rusia, Kina, Mbretëria e Bashkuar dhe Franca. Prej tyre 34 u vënë veto nga Shobaja dhe 2 nga Rusia dhe Kina. Shumica e këtyre rezolutave u hartuan për të ofruar një kornizë për paqen në konfliktin 10-vjeçar të gjatë Izrael-Palestinë, duke përfshirë kërkimin e Izraelit që të përmbahet ligjeve ndërkombëtare, duke bërë thirrje për vetëvendosje për shtetësinë palestineze, ose duke dënuar Izraelin për zhvendosjen e palestinezëve ose ndërtimin e vendbanimeve në territoret e pushtuara palestineze. Shtetet e Bashkuara kanë vënë veto mbi rezolutat mbi Izraelin gjithsej 46 herë, duke përfshirë pushtimin që bëri Izraeli të Libanit Jugor, si dhe aneksimin nga Izraeli të lartësive të Golani Sirian, i cili mbetet nën pushtimin Izraelit. Washingtoni njohë zyrtarisht sovranitetin Izraelit në vitin 2019 mbi lartësitë e Golanit, duke përmbysur politikën e Shobas për dekada. Projekt rezoluta e vitit 1972, e vetmja herë kur Shobaja nuk vuri veton, ishte e shkurtër dhe e përgjithshme, duke u bërë thirrje të gjitha palëve të ndërprisnin menjëherë të gjitha operacionet ushtarake dhe të ushtronin përmbajtjen më të madhe në interes të paqes dhe sigurisë ndërkombëtare. Rezoluta 18 tetori 2023, që bënte thirrje për pauza humanitare dhe që Izraeli anulonte urdhrin e tij të evakuimit për Gazën Veriore, u bllokua. Ambasadori amerikan në OKB tha: "Por rezolutat janë të rëndësishme dhe po, ky këshill duhet të flasë. Por veprimet që ne ndërmarrim duhet të informohen nga faktet në terren dhe të mbështesin diplomacinë e drejtë për drejtë që mund të shpëtojë jetë." Pas marshit të madh të kthimit në vitin 2018, Këshilli i Sigurimit të OKB-s hartoi një rezolutë që dënon përdorimin e çdo force tepruar, jo proporcionale dhe padallim nga forcat izraelite kundër civilëve palestinez, dhe bën thirrje për paqe qëndrueshme, gjithëpërfshirëse, me dy shtete demokratike, Izrael dhe Palestinë. Shobaja vuri veto ndaj rezolutës, me ambasadorin atëhershme në OKB, Nikki Haley, duke thënë se ajo paraqiste një pamje jashtëzakonisht të njohshme të asaj që ka ndodhur në Gaza në javët e fundit. Pasi Shobaja njohu Jerusalemin si kryeqytetin e Izraelit në vitin 2017,
Një projekt rezolut thoshte se veprimet që pretendojnë të kenë ndryshuar karakterin, statusin ose përbërjen demografike të qytetit të shenjtë Jerusalemit nuk kanë efekt ligjor, janë të pavlefshme. Ai kërkoi që statusi i Jerusalemit të përcaktohet në përputhje me rregullat e OKB-s. Të gjithë 15 anëtarët e OKB-s votuan në favor, përveç Shobaas, e cila vuri veto ndaj saj. Pas intifadës së dytë ose kryengritjes, që filloi në vitin 2000, një rezolutë e OKB-s shprehu shqetësim të madh për vazhdimin e ngjarjeve tragjike dhe të dhunshme që kanë ndodhur që nga shtatori i vitit 2000. Dënoi sulmet kundër civilëve dhe i bëri thirrje Izraelit të respektojë me përpikmëri detyrimet dhe përgjegjësitë ligjore sipas Konventës së katërt të Gjenevës. Ambasadori i atëhershëm i Shobaas në OKB, John Negroponte, tha se rezoluta synonte të izolonte politikisht njërën nga palët në konflikt, përmes një përpjekjeje për të hedhur peshën e Këshillit pas palës tjetër. 12 vende votuan pro, por Shobaaja vendosi veton. Qeveria Netanyahut e dëshiron një Gaza pa palestinez, prandaj qëllimi kryesor është deportimi palestinezve në gadishullin egjiptian të Sinajit, plan për cilin diplomacia izraelite vazhdon të lobojë. Netanyahu ka kërkuar zyrtarëve europian që t'i bëjnë presion presidentit egjiptian që të hapë kufirin që ndan Gazën dhe Sinajin. Ndërkohë, një dokument sekret i inteligjencës izraelite që rekomandonte zhvendosjen e detyruar palestinezve nga rripi i Gazës në Egjipt është zbuluar. Nga ana tjetër, është bërë publik një dokument i presidentit amerikan që i kërkon Kongresit të ndajë një buxhet për zhvendosjen e mundshme të palestinezve. Kërkesa e Joe Bidenit drejtuar dhomës përfaqësuesve thotë se përvesimet shtesë për imigracionin dhe azilin do të përdoren për të mbështetur civilët e zhvendosur dhe të dëmtuar nga konflikti aktual, duke përfshirë refugjatët palestinez në Gaza dhe Bregun Perëndimor dhe për të adresuar nevojën e mundshme për banorët e Gazas që do të ikin në vendet fqinje. Thuhet tekstualisht kështu në tekst. Akademiku egjiptian Amr Hamzawi zbuloi detajet e një dokumenti që administrata e presidentit amerikan Joe Biden i dorëzoi Kongresit, duke kërkuar ndarje financiare për zhvendosjen e mundshme të palestinezve. Sipas një postimi të gjatë në blog të publikuar nga akademiku Hamzawi në profilin e tij në Facebook, zyra e Bidenit i ka dërguar Kongresit, më saktë dhomës përfaqësuesve, më 20 tetor një kërkesë për miratimin e alokimeve financiare shtesë në vlerë prej 106 miliard dollarësh për mbrojtjen e shtetasve amerikan, sigurinë dhe ndihmën për aleatët, Ukrainën dhe Izraelin, thuhet në tekstin e kërkesës. Në faqen 40 të kërkesës, presidenti amerikan propozon që të ndahen 3 miliard 495 milion dollar për programet e asistencës e Departamentit të Shtetit në fushën e emigracionit dhe azilit. Paragrafi i dytë në faqen 40 flet për ndihmën e refugjatëve Ukrainas dhe më pas paragrafi i tretë për situatën humanitare në Izrael dhe territorin palestinez. Kërkesa e Joe Bidenit drejtuar dhomës përfaqësuesve thotë se përvesimet shtesë për imigracionin dhe azilin do të përdoren për të mbështetur civilët e zhvendosur dhe të dëmtuar nga konflikti aktual, duke përfshirë refugjatët palestinez në Gaza dhe Bregun Perëndimor dhe për të adresuar nevojën e mundshme për banorët e Gazës që do të ikin në vendet fqinje, thuhet në tekst. Paragrafi i tretë në faqen 40 vazhdon temën e nevojave humanitare të refugjatëve palestinez dhe krizës së prishme, siç thuhet në këtë kërkesë. Kjo krizë mund të çojë në zhvendosjen ndërkufitare dhe për shkallëzim të nevojave humanitare në rajon dhe financimi i nevojshëm mund përdoret për të adresuar nevojat jashtë Gazës. Hamzawi komentoi këtë dokument duke thënë: "Gjuha e përdorur në kërkesën e Bidenit është jashtëzakonisht e rrezikshme dhe lejon zhvendosjen e detyruar të popullit të Gazës dhe të gjithë popullit palestinez nga tokat e tyre." Ai vazhdoi: "Përgjegjësia jonë sot, populli, institucionet shtetërore, qeveria dhe shoqëria civile në Egjipt, është të refuzojmë plotësisht çdo përpjekje shoba Izrael për të shkelur sovranitetin ton kombëtar dhe për të sulmuar tokën ton në Sinaj dhe të tregojmë se qëndrimi i popullit si dhe qëndrimi zyrtar i favorshëm për Palestinën dhe të drejtat e popullit të saj për vetëvendosje dhe një jetë të denjë konsistojnë në shtetin e tyre të pavarur dhe në tokën e tyre, jo në tokën e Egjiptit. Është e rëndësishme të theksohet se agresioni aktual izraelit në rripin e Gazës shoqërohet me planin e përfolur të zhvendosjes së mundshme të palestinezëve nga territoret e tyre, pikrisht për Sinajin si destinacion përqytare për këtë çështje, me cilat autoritetet nuk po merren tani, sepse ata janë të fokusuar në luftë dhe jo në atë që do të ndodhë një ditë më pas.
Palestinezët këznohen nga një skenar shpërngulljeje, i cili u kujton atyre vitet 1948 dhe 1967, kur qindra mijë prej tyre u larguan nga territoret palestineze. Dokumenti tregon vështirësitë e mundshme të miratimit ndërkombëtar të një lëvizjeje të tillë, por në të njëjtën kohë justifikon zhvendosjen e detyruar të banorëve si zgjidhje për problemin e refugjatëve që kërkojnë strehim nga lufta. Ishte kjo e tëra përmbledhur për këtë edicion të misionit Bota Fokus. Të ndruar shikues, ju falenderoj që na ndoqët dhe miru takofshim javën e ardhshme në të njëjtin termin. Mirëmbrëmje.